dy çështje. E para, edhe e përmendet edhe zoti Antoni, te Serbia. Serbia është në një periudhë të gjithë mendojnë në Kosovë që Serbia është duke u lajtitur në këtë moment dhe besoj që ajo se dëmë që mund të bëtë Kosovës është kë presioni, le themi, për formimin e asociacionit dhe pak a shumë perëndimi bën Serbinë ta ketë në anën e vetë në këtë kohën kur jemi geopolitikisht në luftë mes Ukrainës dhe Rusisë. E dyta, unë pajtua me zotin Muja të një çështje, që po thot çështja asociacionit jo Republika Srpska brenda Kosovës, këtë po besoj të gjitha partit politike duan të thonë, sepse një Republika Srpska do të shkatroj, le themi, shtetin e Kosovës. Dhe po besoj që të gjithë partit, liderët, kushdo që është kryeministër, nuk don ta themeloj një asociacion me kompetenca ekzekutive apo një Republika Srpska. Por kjo është çështje formule, propozimi i cili është kërkuar Kosovës të shtrojë në tryezë. Por aty se çfarë nuk po e thot zoti Muja është që gjithçka po sillet te asociacioni. Pra, thelbi kryesor është te asociacioni për faktin që unë besoj të gjitha temat tjera që kanë të bëjnë në dialogun Kosovë-Serbi, pastaj do të shkojnë natyrshëm në zgjidhje. Gjithashtu nuk jam që asociacionit jetë tema e parë, mirë po është thelbi i zgjidhjes.